Nga ana tjetër kemi parë raste që edhe djem dhe vajzat e reja, të cilat për kohë shumë të gjatë kanë përdorur proteina dhe aminoacide, bëjnë rritje të acidit urik. Këta pacient mund mos jenë kur kontingent i një artriti gutoz, por nëse në historinë e tyre familjare ose ata vetë kanë tendencë për të shprehur, për të bërë acid urik të rritur, nuk përjashtohet mundësia që dhe të jenë kontingent i reumatologut në të ardhmen. E njëta gjë ndodhet edhe me vitaminat. Pa diskutim që ne të gjithë në qoftë se vëmë re, matja e vitaminës D3 ka një suficiencë të jashtëzakonshme. Ama nuk duhet të synojmë që të mbushim depot deri në maksimumet tona. Përdorimi i vitaminës D3 nuk duhet të jetë abuziv. Duhet të jetë në dozën e dur, ajsa duhet dhe në formën e dur. Ka një kufi të vitaminës D3 e cili është minimal, ka dhe një kufi që është maksimal. Duhet të qëndrojmë brenda atyre limiteve, nuk duhet të tentojmë të mbidozohemi sepse intoksikohemi. E çdo gjë e marrë me tepris bën dëm.